Ferizaj vazhdon të mos ketë asnjë përmbarues, edhe pse në bazë të numrit të banorve edhe ashtu si që parasheh ligji për procedurën përmbarimore, Ferizajt së paku i takojnë 4 përmbarues privat. Ferizajasit nuk i gëzojnë shërbimet asnjë përmbarues i vendas, e qytetarët për ta përmbaruar një lëndë të tyre duhet të udhtojnë deri në Prishtinë apo në Gjilan për të gjetur një përmbarues, ndërka që kjo u arrit koston. Këtë konfirmuan edhe kompanitë publike dhe avokatët Ferizajas. Po është vërtet, dhe më thonë që kompania ka pas të lashe sa i përket procedurës përmbarimore, sepse në komunën e Ferizajt përmbarues privat nuk ka të licencuar, dhe më thonë, nga Ministria e Drejtësisë. Dhe për këtë arsye, ne jemi detyruar që të mjeremi me një përmbarues privat nga komuna e Gjilanit. Është pak më problematike për neve që shkojmë në komunat tjera, në Gjilanit, në Prishtinë, se ka dhe shpenzime të ndryshme që përzilën aty. Po të ishin Ferizaj, do të ishte shumë më mirë për kompaninë tonë, do të ishin më afër dhe me siguri se edhe problemet e ndryshme tona që janë të lehtë me ta do të zgjidhen më shpejt. Në rastin konkret, mungesa e përmbaruesve privat në Ferizaj, domethënë ka shkaktuar dëme kryesisht bizneseve të cilët e përfaqësojnë në sektorin komercial, me që ata janë të atakune prej borxhlinjve apo debitorve. Kjo mungesa debitorve po ashtu kish ka ndikim edhe për shkak se në mungesë të një përmbaruesi në Ferizaj, ata shpesh herë hezitojnë që ta inicojnë një procedurë në përmbarim. Edhe kreu i gjykatës themelore në Ferizaj tha se rajonit toni duhen me dohemos përmbaruesit, e për këtë, a i tha se beson se ka jurist të mjaftueshëm dhe kuadro të vyer për të qenë përmbarues. Ne kemi ngritur çështjen e mungesës së përmbaruesve privat, për shkak se regioni jonë është një region mjaft i madh për nga numri i banorëve. Si qytet jemi i tretë në bazë statistikave të fundit, dhe janë çështjet e procedurave të cilat duhet hapet konkursi për kandidatët të cilët tani më vetëm i kanë të plotësuar kushtet, por edhe duhet të organizohet një provim i ri që mund të aplikojnë kandidatët të cilat i plotësojnë kushtet formale për të nënshtruar atë provim. Unë besoj se në regionin e Ferizajt ka mjaft jurista të cilët mund të japin atë provim për përmbarues, pasi që unë nuk jam shumë kompetent për të folur për atë provim, mirë po nuk besoj se është ndonjë provim i pakalueshëm dhe komuniteti i Yrës dhe të regionit tonë kam bindjen që do të mund ta kalojnë pa ndonjë vështirësi të theksueshme. Televizioni Tema tentoi disa herë brenda ditës që të marrë një prononcim nga Elbasan Dervishaj, udhëheqës i Departamentit për Profesione të Lira në Ministrinë e Drejtësisë, i cili pati premtuar në mars të këtij viti se Ferizaj do t'i ketë përmbaruesit privat deri në shtator. Mirpo ai nuk u përgjigj edhe përkundër disa thirrjeve në telefon. Ndryshe, legjislacioni i Kosovës ka pasuar ndryshime që nga viti 2013, kur është mundësuar puna e përmbaruesve, ndërkaq përveç premtimeve nga ana e Ministrisë së Drejtësisë, rajoni Ferizajt vazhdon edhe sot e kësaj dite të mos ketë përmbarues privat.